Shikues të nërmërë, ju përshëndes, do në njemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Teksa po hym në pjesën e fundit para zgjedhjeve në SBA, kjo do të thotë se për vendet me prioritet të ulët për sa i përket dhe krizave të botës, siç është Ballkani, do të ketë një periudhë kushtesh të këqija deri më datën 20 janar. Sipas profesorit amerikan Daniel Seruer, as Kamala Harris dhe as Donald Trump nuk ka të ngjarë të thonë ndonjë gjë për rajonin para 5 nëntorit. Dhe sipas tij, edhe pas ditës së inaugurimit të presidentit të ri amerikan, do të kalojë edhe pak kohë që administrata e re të fokusohet në Ballkan. I pyetur se çfarë duhet të bëjnë njerëzit në departamentin e shtetit dhe shtëpinë e bardhë në këtë periudhë, Seruer u shpreh se ata duhet të përpiqen të korrigjojnë gabime e tre viteve të fundit, të cilat kanë prodhuar më së shumti dështim diplomatik në Ballkan. Administrata Biden gabimisht u fokusua në krimin e Unionit të Komunave Serbe në Kosovë. Këto prioritete dënuan politikën ballkanike të Biden me humbje strategjike. Veprimet e administratës së tij kanë larguar kosovarët dhe boshnjakët si dikur miqt më të mirë të Amerikës në rajon, ka theksuar Serue. Profesori amerikan gjithashtu parashiti disa ide për korrigjimin e kursit. Duke supozuar se Harris do të jetë presidentja e ardhshme, ai mendon se ajo duhet të zvoglojë ndikimin e nacionalizmit etnik, edhe gjithashtu do të duhet të rrisë funksionalitetin e qeverisjes në Kosovë ende e brisht, si dhe në Bosnjë dhe Hercegovinë. Seruer mendon se duhet të miratohet si qëndrim zyrtar i SBA-s, mbështetja e kushtëzuar e OJQ-s, Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe, të cilën sipas tij duhet ta formojnë vetë komunat në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Kushtet duhet të përfshijnë edhe përmbushjen e obligimeve nga Beogradi zyrtar, që dalin nga marrëveshja me të cilën Prishtina është pajtuar me asociacionin. Ti i thuhet Beogradit se publikisht u duhet të marrë përgjegjësinë për ngjarjen e vitit të kaluar në banjë. SBA gjithashtu duhet të kritikojë publikisht korrupsionin dhe autokracinë në rritje në Beograd. SBA gjithashtu duhet të kritikojë publikisht korrupsionin dhe autokracinë në rritje në Beograd. Dështimi i përpjekjeve diplomatike të gabuara trivjeçare nga SBA dhe Bashkimi Evropian sugjerojnë se nevojitet një kthesë dramatike, theksoi Seruer, duke shtuar se rezistenca do të jetë fort. Presidenti serb Aleksandar Vučić është i përkushtuar ndaj qëllimit të botës serbe për të sunduar serbët në vendet fqinj. Ai ja doli në Malë të Zi. Qeveria në Podgoricë sot është nën kontrollin e Serbisë. Në Bosnjë dhe Kosovë vetëm ndarja de facto mund ta kënaqë Serbinë. Beogradi do t'i rezistojë të gjitha lëvizjeve të përmendura, si dhe përfaqësuesve të tyre në vendet fqinj. Beogradi rrezikon të bjerë në mënyrë të pakthyeshme në ndikimin e Rusisë dhe Kinës. SBA-ja duhet ta kundërshtojë atë ndikim me shkopinj dhe me karrota. Qasja e qetësimit vetëm me karrota dështoi. Rezultati, thot Seruer, është se amerikanët do të jenë shumë më efektivë në të gjithë këtë krizë nëse Bashkimi Evropian dhe Britania veprojnë së bashku, ka potencuar profesori amerikan.